Në epiktore që vdes Bahia, i cili ka prezentuar 20 punimet e ti në Galerinë e Mjedisinë së Kulturës në Kryeqytet, a i ka bashkuar për ardarsit në një vend, mitologjin dhe përditshmërin. Detajet i si e raporti. Në pikturat me dimensione të mëdha, piktori Gjevat Spahia ka paraqitur për ditëshmërinë dhe mitologjinë. Arti nuk është luks, por jeta vetë. Kështu e ka titulluar piktori këtë cikël veprash, të cilat i ka ekspozuar në Galerinë e Ministrisë së Kulturës. Spahia i takon mënyrës surrealiste të krijimit. Në 20 piktura të punuara me teknikën vajnë për lhur, dominojnë femrat nudo, po ka edhe figura të tjera, si Prometeu i mbërthyer, mbreti lirë dhe të tjera. Takon rrymës surrealiste të pikturimit, dhe aty fillon me realin, e del të fantazia. Dhe në gjithmonë fantazia më shkonë në atë që këmë dëgjurë për legendat, për mbite, edhe i lidhin ndoshta e mande atë i shprej në pikturës. Piktori tutje ka treguar se nuk ka ditë që nuk ja kushton pikturës, ndërsa punimet e ekspozuara janë punuar gjatë 2 vjetëve të fundit. Akademiku Regje Feri tha se Spahia është i veçantë në punimet e ti. Nuk është kopje e kohës e surrealizmit i cili ka kaluar dhe një shekull dhe ma tepër që edhe ma bile dhe ma tepër se pas shekull ka kalu, por surrealizmi modern. Dhe është një lirik e cila dikun në hapësirat e veta intime takohet edhe me legjenda, me mite, me baladat tona. Artisti Ilir Muharemi hapi ekspozitën e piktorit dhe për punën e tij tha se është krijim i kënaqësisë dhe i kujtimit. E veçanta e këtij krijuesit është ngjyra, figura, kompozicioni, tonet edhe hapësira. Do thotë, nuk mund të melonunash edhe temën e cila i përket kohës antike, i përket e kohës trilindjes. E kemi për shembull të antika, kemi Andromakën dhe e kemi mbretin Lerë si personaj që ka paraqit, do me thonë, me vija, me levizje të rrushës shpeta, ku shihet në sytë e lirit, shihet tragedia e lirit dhe shtrëngata, i cili e dim, do me thonë, vepër të Shakespeare. Ekspozita Arti nuk është luks për jeta vetë, piktori Gjevat Spahia mendon të abartë dhe në vendet të tjera, pasi në Galerinë e Ministrisë së Kulturës do të qëndrojë hapur 2 javë. Ju rastësisht e kam dhënë një poster.